Nuk dihet nëse deri në fund të vitit do të fillojnë punimet në 2.5 kilometrat e para të rrugës Blac-Shkup. Drejtori i ndërmarrjes rrugët e Maqedonisë tha se hapi ofertave do të bëhet në fund të muajit të ardhshëm, pas shka do të pasojnë 10 ditë të ankesave eventuale dhe me përzgjedhjen e firmës do të nisë edhe procedura e ndërtimit të autostradës. Për momentin në vimin e sipër është tenderi që duhet të përfundojë në 29 nëntor. Buxheti është rritur për të për 250 milion denar me qëllim që të kemi interes më të madh, me çka zgjatëm edhe ditët e tenderimit nga 30 në 45 që të mund të shihen mirë informatat sepse bëhet fjalë për punë serioze. Autostradë dhe në 29 nëntor duhet të hapet dokumentacioni tenderit. Pastaj në pajtim me norma që janë ligjore ka 10 ditë fat ankesash dhe nëse shkon si duhet do të nënshkruhet kontrata dhe do të nisin punët. Ta Zoran Kitanov, drejtori ndërmarrjes publike për rrugët shtetërore. Sipas Kitanovit, vazhdimi këtij projekti dhe për 10 kilometrat e radhës nuk do të ketë vonesa, përkundër vonimit të tenderit të parë.